Në Tetov janë regjistruar edhe dy raste të reja me çka numri përgjithshëm i të infektuarve në këtë qytet dhe rrethin ka arritur në 15 persona. Gjatë ditës së sotme ka ndërruar jetë i infektuari me koronavirus nga fshati Pirok i komunës së Bogovinës, ndërsa është konstatuar edhe një infektuar në këtë komunë. Sipas informacioneve që dalin nga kryetaria e komunës së Tetovës, 7 raste janë regjistruar në qytetin e Tetovës, 1 në komunën e Zhelinës, 2 në komunën e Bogovinës, me styre një i vdekur, 1 në Bërvenic dhe 4 në Tearc. Arifi nënvizoi se janë dezinfektuar të gjitha hapësirat publike dhe çdo nat po punohet me intensitet të lartë nga njësiti territorial kundër zjarrit, të cilët gjatë orës policore janë në teren dhe po dezinfektojnë çdo hapësirë publike. Kryetaria nënvizon se spitali Tetovës është i përgatitur me 400 shtretër, të cilët janë destinuar vetëm në rast të përkjecimit të situatës me koronavirusin. Do me thënë, si pas informacioneve që kemi marrë nga drejtoria e spitalit, do me thënë, janë disa pika në spital, të cilat në fakt janë përgatitur vetëm për këtë raste. Do me thënë, është një njësi apo një ndërtesë në cilën njëri katë është ndarë vetëm për këtë arsye. Tendencat janë nëse mund të sigurohen edhe hyrje të ndara, mirë po aty ku do mund sigurohet qasje veç, do sigurohet aty ku nuk mundet, do më thënë ata do i adaptohen situatës, do më thënë janë pikat të caktuara mrenda objekteve, ku ata i kanë darë për këtë qëllim. Do më thënë këto 400 shtretër, janë të ndarë ekskluzivisht nëse do të bëhet? Nëse do, duhet të përdoren vetëm për rastet e koronavirusit. Do të thonë këto shtretërit nuk janë gjithë spitalit, janë nëse do të duhet të përdoreshin. Po, nëse do të duhet të përdoreshin për të trajtuar, do të thonë rastet e rënda. Arifi nënvizoi se duhet në këtë periudhë të jemi human, duke deklaruar se të gjithë duhet të bashkojnë forcat për të ju dalë në ndihmë familjeve me status të rrezikuar social, por edhe atyre që në këtë periudhë kanë humbur vendet e punës dhe janë në buzë greminës së ekzistencës. Ajo tha që duhet të mundohemi maksimalisht që askujt të mos i mungoj buka në sofër. Të vetëdijshëm për këtë situatë dhe të vetëdijshëm për faktin se elementi humanitar nuk ka qenë, do më thëmë, veprimtari komunale. Ne faktikisht jemi angazhuar në këtë drejtim të një solidaritetit të vogël, të cilën e kemi bën nga pak mjetet që të zonë kemi mund të ndajmë, për shkak se tash edhe të kemi edhe shumë ndihmese dhe pëkraje të madhe s'kemi edhe prej kume, që nëse nuk funksionon biznesi, nuk funksionon asgjë. Prandaj, angazhimi ju është që në mënyrë minimale të ndihmojmë një herë më së pari ato familje që edhe ashtu kanë qenë raste jo të leta sociale, që të kryojmë dhe me thënë një minimum të ndihmesës. Dhe normalisht të ndihmojmë një dhe tjetëri. Të gjithë qytetarët të respektojnë vendimet e qeverisë, të bëhemi të fortë, që së bashku të ja dalim, tha Teuta Arifi duke apeluar që të mos krijohet panik për kujdes maksimal. Unë mendoj se ne të gjithë këtë situatë bashkarisht do të kalojmë. Të gjitha institucionet që duhet të kryojnë punët e veta janë në vendet e punës për ju. Kjo do të thotë se pa nevoj dhe pa ndonjë arsye të veçantë, mos dilni nga shtëpia juaja. Kemi kujdes dhe ruajmë distancën sociale. Bashkë do ja dalim gjithsesi, panik nuk na duhet, po kujdes i madh na duhet. Ju gjithmonë jeta na i sjell gjërat ashtu si duam ne, po që të gjitha këto le të kontribuojnë që prej krik kësaj krize të dalim si njerëz më të mirë, me vullnet më pozitiv, më përkrahës njëri pa tjetrin, sa më pak urejtje dhe sa më shumë respekt për të gjithë. Bashkë do ja dalim.